Përshëndetje miq. Mirëseerdhët në kanalin tim në YouTube Pasion Kuzhina. Receta jon për sot do jetë një roll me spinaq dhe djath kashkavall. Ktu kemi përbërësit e brumit. Në fillim dozën brumin do ta lëmë që të vi për gati 1 orë gjysmë 2 orë dhe më pas të vazhdojmë hap pas hapi. Ktu kemi 350 g miell. Ktu kemi një lugë çaj sheqer, një lugë çaj krip, një lugë çaj maja. Kemi dy vezë, të cilën do përdorim një vezë të plotë dhe një vezë do përdorim vetëm të bardhën. 100 ml vaj dhe 100 ml qumësht. Fillojmë përgatisim brumin. Ktu kemi miellin. Për të gjithë ata që nuk kanë mundësi ta masin, do e përdorim edhe lukun. Sa lukë miell do na marrim? 15 lugë të plota. Këtu kemi 15 lugë gjelle. Të përzim majan, kripën dhe sheqerin bashkë me miellin. Dhe të fillojmë të shtojmë vezën, vajin dhe qumshtin. Gjithmonë pjesë-pjesë. Në njërë ndikon edhe madhësia e vezë në zonjen e brumit. Në vezës tjetër do t'i marrim vetëm pjesën e bardhë. Të verdhën do t'a ruajmë për lëjerje sipër. Fillojmë shtojmë vaj. Dhe pjesën tjetër, sa të zëjet një brumë si brumi byreku, do t'a përdori me qumësht. Vazhdojmë të shtojmë edhe qumështin. Brumin e përgatitur e vendosim në suprim për t'a punuar më mirë. Të gjitha ta të cilët nuk kanë end të shkallëzuara për t'i matur me mililitër, mjafton 2 filxhan kafeje me vaj dhe 2 filxhan kafeje me qumësht. Pasi brumin e punuam me dorë për gati 5-6 minuta, e vendosëm në tas dhe do t'a lëmë për një orë gjysmë 2 derisa masa e vëllimi i brumit të dyfishohet. E lëmë të pushoj. Brumin e lëmë për gati 2 orë të pushonte. E largojmë nga tasi, vëllimi i tij u dyfishua, e ngjeshim pak, e lëm pak këtu. Këtu unë kam grirë gati gjysmë kilogrami me spinaq, do t'a shtypim pak me duar, nuk do t'i jetë krip, sepse do t'a shoqëroj me djathë dhe djathi kam i aftushëm krip. Ja, vëllimi pothuajse ra gjysmë për gjysmë. Largojmë spinaqin dhe merremi sërish me petën. Para se ta hapim petën, që të mbledhim rulonin mirë, shtrojmë në fund një letër kuzhine. Pasi hapëm për një petë të madhe, në gjithë si përfaqen e petës do grim pak djath kashkavall. E hapëm djathin në gjithë si përfaqen e petës, tani do mundohemi të hapim edhe spinaqin. E hapëm dhe spinaqin në gjithë si përfaqen e petës, si për i grim sërish edhe pak djath. Fillojmë të mbledhim petën në trajtën e një ruloni. Me kujdes. Dhe duke e ngjeshur pak.
vendosëm rolli në një tavë. Këtu kemi të verdhën e vezës që lam më parë. Të lëmë gjithë sipërfaqen e rollit. Vezës i kam hedhur dhe një lupë gjelle me qumësht. Këtë shpërndajt më mirë. Sipër i vendosim disa fara susami. Të dalëm për 20-30 minuta të pushoj dhe më pas do të pikim në temperaturën 200 gradë. E lëm të pushoj. E lëm të pushoj për 20 minuta, tani e vendosim në pjeke, do të pjekim në 220 gradë. Për gati 30 minuta do të shikojmë gjatë kohës që do piqet. Pas i lëm për gati 35 minuta në pjekje, rolli jo në zhgati. Me kujdes e heqim nga tava, e shkëpusim, edhe e presim. Sigurisht në basi ftohet. E servirim. Kjo ishte edhe receta jonë për sot, rollë me spinaqe djatë kashkavallë. Faleminderit që më ndiqni.